Mirë mëngjesi miq të dashur të emisionit tonë. Sot pak më ndryshe kemi hapur programin televiziv të mëngjesit, meqense jeni mësuar që mëngjes të ndiqni informacionet e para. Sot kemi përzgjedhur që të flasim mbi një diçka tjetër interesante, sigurisht falem për kulturën kineze në fillim, në mëngjes. Sidoqoftë ju informojmë do të thotë edhe me kulturat e ndryshme në botë. E sigurisht që ju intereson pak më tepër ajo kineze, meqense ka një karakteristikë ose diçka të veçantë te ata. Si do qoftë, është koha që në këto momente të flasim me të ftuarën e parë për ditën e sotme. Kemi përzgjedhur një personalitet mjaft interesant për nga aspekti sepse ngërten në vete shumë gjëra, për të cilat ne do të bisedojmë në këto momente. E juaj Angele që të vazhdoni dhe të na ndiqni. Edhe me ne në studio sigurisht është Nerimane Xhelili. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesim, është kënaqësi që të jem sot këtu me ju edhe të ndaj këto minutat mëngjesit me ju edhe stafin e misionit tuaj. Faleminderit shumë që ke përzgjedhur do të thotë ta kesh një ditë pak më të veçantë, sepse ndoshta herët mëngjes je mësuar që zgjohesh edhe të shkosh të bësh obligime ditore, për sot diçka të kemi ndryshuar ndoshta, dhe besoj që do t'ja kalojmë mirë dhe që nuk do të zhgënjesh nga ajo që ke përzgjedhur të jesh bashkë me ne edhe me shikuesit tanë. Fillimisht një letër njoftim të shkurtër për atë se ku je rritur, ku je lindur, ku i ke kryer shkollimin fillor, të mesëm, universitar, edhe kështu me radhë. Faleminderit më së pari për ftesën, me shumë kënaqësi e pranova. Atëherë unë jam Nerimane Xhelili. Jam e lindur në fshatin Krushopek të komunës së Sarajit. Për momentin jam zëdhënëse e Ministrisë së Shëndetësisë. Arsimin fillore kam kryer në shkollën fillore Dituria, aty në fshatin ku edhe jetoj. Pastaj arsimin e mesme vazhdova në gjimnazin Zeflush Marku dhe më tej vjova studimet në dy universitetet ndryshme, në dy fakultete ndryshme. Studimet e mia kanë qenë në, do të them, departamentin e shkencave matematiko-natyrore, fakulteti i biologjisë, drejtimi arsimor në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Dhe si fakultet dytë e kam pasur gjuhë anglisë dhe studime amerikane në Universitetin Ndërkombëtar Ballkanik. Po, vërtet tashmë kur po i përmend do të thotë universitetet ku ke vjuar studimet, shohim në një ndryshim mjaft të madh në atë biologjik dhe gjuhën angleze. Pse ke përzgjedhur, pse i zgjodhe të dy atë këto që kanë me të vërtetë ndoshta diçka shumë të kundërt me njëra tjetrën? Nuk ishte në plan, nuk e kisha në plan të parë që të vijoja studime në dy fakultete ndryshme, se e dija që është një përgjegjësi shumë e madhe. Gjithçka erdhi shumë rastësisht, pasi që unë edhe në gjimnaz, domethënë isha në drejtimin matematiko-natyrore dhe anoja këto shkencat natyrore më shumë, edhe gjithmonë e dija që do shkoj, do studioj për shkencë. Do thotë biologjinë e kisha si synim. Mirë po në ndërkohë e provova dhe testimin që ofronte Universiteti Ndërkombëtar Ballkanik, edhe aty e fitova bursën 100%. Edhe këtu pastaj më lindi ideja që mos mund ta humbat shansin që mu dha nga Universiteti Ballkanik, që të shkoj direkt në vitin e parë, pa e kaluar atë vitin përgatitor për mësimin e gjuhës angleze. Pasi që edhe pagesa ishte e mbuluar gjithçka, atëherë unë pranova që edhe morra sfidën që të vijoj në të dy fakultetet e ndryshme. Pa e ditur se çka më pret më tutje dhe sa do jenë vështira këto rrugët që divejoj më tutje. Pikërisht edhe këtu desha të ndalem, do të thotë hiç nuk është e lehtë ballafaqohesh me dy programe studiumore në njëtën ko, e ka të vështirësin e vetë, mund që të na ndosh pak nga kjo përboj dhe të ato vështirësi që i ke kaluar. Pa tjetër, po. Do të thotë, edhe pse e fitova bursën në Universitetin Ballkanik, aty nuk kisha zgjidhje, në më thënë nuk kishte drejtim biologji që unë doja të studioja. Atje kishte vetëm drejtime shoqërore, kishte gjuhë angleze, e kështu me radhë. Prandaj unë vendosa që këtu të jem në gjuhë angleze, kurse biologjinë ta vjoj në një universitet tjetër ku kisha mundësinë. Edhe prandaj e bëra këtë kombinimin. Vështirësitë kanë qenë shumëta, duke filluar nga ajo menaxhimi i kohës. Po unë besoj se më shumë kalua një rol fati se sa menaxhimi i mirë i kohës. Shkaku që në fillim studimeve, oraret përshtateshin aq mirë, sa që unë nuk humbja asë një ligjërat në vitin e parë, po flasë. Ma ndaj, në vitin e dytë filluan të vështirësohen e të vështirësohen. Në vitin e parë, në mëngjes, ligjëratat i kisha në Universitetin Ballkani, kurse në pas dit i kisha në Universitetin e Tetovës në ora 3, 4 dhe 5, ashtu si që praktikonin ligjëratat në këtë universitet. Por për vitin e dytë, ndodhje dhe rastisi që ligjëratat të qëllojnë në njëtën orarë.
Mirë po unë vetëm kisha krijuar një farë pasqyre tek profesorët edhe e dinin që unë vijoj studime në dy fakultete ndryshme. Edhe toleranca e tyre, domethënë, ishte pak më e madhe ndaj meje se sa ndaj studentëve tjerë të cilët ishin të rregullt, sepse ato e dinin që unë nuk i shkoj në ligjërata jo prej neglizhencës ose prej mosdashjes që të jem ligjërata, po thjesht shkaku i obligimeve të shumta që i kisha edhe te fakulteti tjetër. Pikërisht edhe për këtë duhet të shkojnë një falënderim i veçantë për gjithë ata profesorë të cilët vazhdimisht na përkrohin këtë aspekt dhe na japin ndoshta një motivim shtesë që ne të bijojmë, do të thotë, në gjitha aspektet që punojmë edhe pse ndoshta ndonjëherë kemi të pa arritshme atë që ne dëshirojmë momentin e caktuar, por sidoqoftë është koha ajo që e bën të veten profesorë të cilët na motivojnë, na japin shtytje edhe që ne të arrijmë. Sidoqoftë ju e përmendët në fillim do të thotë që e keni pas shumë të lehtë inkuadrimin e të dy universitetet, meqense i keni pas ndoshta ligjëratat ndryshe nga njëra dhe tjetri universitet. Në ndërkohë, më pas ka nisur do të thotë që të kesh një barë më të madhe, ndoshta të neglizhosh pak a shumë një anën për të arritur të tjetra. A ke pas moment që ki thonë, hajtë se pelon një anën se më banën shumë? Po dhe hajtë u lodha ma. Shumë e vërtet, ava. Ka pas shumë momente, sidomos kur arrita nga fundi i studimeve. Shkaku që në vitin e 4 ki pak më shumë obligime, shkaku që duhet të punosh në temën e diplomës e kështu me radhë. Dhe kanë ardhë 2-3 herë momente tilla që kam dashur dorëzohem të pakën nga biologjia. Shkaku që kur fillova me studimet, pastaj në vitin e 2, kur vijova dhe kur kryoja vështirësit, unë vendosa që njëri fakultet ta bëjmë më primar dhe tjetërin ta lë pak më në rend dytë. Sepse nuk mundesh t'i mbash, si thot fjala popullore, dy bostana me një dorë. Edhe kështu vendosa që në primare ta vendos Universitetin Ballkanik, shkaku këtu që tolerimet këtu nuk ishin shumë të mbaja. Edhe Universitetin Shtetëror të Tovës ta lë pak më anash, edhe t'i vijoj studimet edhe me vonesë nëse është e nevojshme. Por ajo ambicia dhe mundi që e kisha bërë për 3 vitet e kaluara, nuk më linte në asë një farë mënyre që unë t'i ndërpres të studime. Që të dorëzosh, ndoshta në fund, krejt fare. Ashtu. Krejt në fund fare, dhe më thënë të dorëzohem edhe t'i lëtë gjitha ato mundi që i kam kaluar deri para asaj kohë, kur ka ardhraj momenti. Por ka pas, por mbështetja e familje, sigurisht që i ka qenë gjithmonë aty, se ti mundesh, pasi i ke filluar mos e lënë rrugën gjysë, edhe kështu deri sa diplomova dhe në qershor ditit kaluar. Po, kryesori është që e ke arritë qëllimin tëndë, atë që e ke dasht e ke marë, atë që e ke dasht jetu e thonë, edhe që ajo është më rëndësishmja. Momentalisht jesë dhënë se në misin e shëndetsis, nëse nuk avoj, po. Po, ashtu. A mund të në plasësh pak më ti për kësaj përboje, ju me gjitha të jeni një bajzeri, energjike, e menjë mi gjitha sepse nëse nuk do t'isha ashtu, nuk besoj që do të ishe në funksionin që tashmë është funksion i ri një ministri krejtësisht të ri nga ata të më parshëm. A mund është me na folë pak më të i për rrëth kësaj dhe të të si u e inkuadrove, që shpëshkojnë punët atje, sepse i hë interesan sigurisht shikuesve tanë kjo pjesë më të i për. Po, pa tjetër, do të thotë, në fillim pas kryerjes së studimeve, unë me njëherë fillova një punë tjetër, nuk është kjo e zëvëndëse e ministrisë, fillova të mbaj kurse private gjuhës angleze në një shkollë gjuhëve të huaja, edhe përderisa isha atje, unë gjithashtu mirresha edhe me moderim të eventeve ndryshme në Shtëpinë e Kulturës Koçoracin, ku edhe mi takuar shumë herë me stafin tuaj. Edhe prej aty, domethënë, unë e krijova një farë përvojë të moderimit, daljes para kamerave, artikulimit të mirë, e kështu me radhë. Gjëja që ishin të nevojshme për një zëdhënëse. Gjithashtu u dheqja edhe disa tubime të partisë politike ku ishte edhe ministri i shëndetësisë, edhe aty më vëretën edhe më nënvizuan, domethënë, si zëdhënëse dhe më ofruan më tutje kur filloi në punë ministri i shëndetësisë, më ofroi që unë të jem zëdhënëse e ministrisë së shëndetësisë. U mendova shumë për këtë pjesë, shkaku që si the edhe ti, unë isha shumë e re për ta marrë një bartë të tillë dhe ishte në fakt puna e dytë e imja pas studimeve. Sepse e din që nëse je zëdhënësja ministrisë në një farë mënyrë ose tjetër figurativisht je zëri i ministrisë shëndetësisë. Çdo fjalë jotja përfaqëson një institucion shtetëror që nuk është edhe shumë i lehtë dhe i ka do sfida shumë të mëdha mbrapa. Mirë po besimi që e kishin të tjerët këtë unë edhe ajo oferta që mu ofrua që unë t'jem zëdhënëse, në rimane ti mundesh, ne t'kemi parë se si moderane kështu me radhë, do të thotë, kjo me kryo një siguri edhe unë e pranova më në fund punën Ministri të Shëndetësisë.
Kjo është ndoshta më e mira që na ndodh shpesh herë, do të thotë të tjerët kanë besim te ne, ndoshta ne atëherë kur nuk mund t'i besojmë vetes, edhe kur na japin kurajë se ju mundeni, ju mund shkoni, ju mund ta bëni, edhe ndoshta neve na jep ajo shumë ndihmë e madhe, shkaku që njëri nga njëri nuk e ka atë besimin në vetvete, edhe i duket sfide pa përballueshme, po ndihmon shumë kjo përkrahja prej anës. Po, e si do qoftë për punët në Ministrinë e Shëndetësisë, do të flasim ndoshta ndonjëherë tjetër kur edhe do të bëni projektet dhe kur do të kemi çka të flasim pak më gjerësisht, më detajisht, sepse sot do të flasim kryesisht vetëm për ju edhe nuk do të fokusohemi thjesht te një punë e juaj të cilën e keni bërë. Do të thotë organizata ka mjaft në vendin tonë. Kjo është një fakt i pamohueshëm. Që ofrojnë do të të ndihmë për të rinjët, ndoshta nga ana ime, sepse unë i shoh ato, por duaj që të marrë do të të dhe një përgjigje nga ana juaj. Si e shihni këtë gjendje në organizatave dhe kyçjen e të rinjëve në to, çfarë ndihmëse do të kishte qenë për të rinjët kjo, dhe në fakt sa interesim shprehin të rinjët për qenë pjesë e këtyre organizatave? Për organizatat e qeveritare, unë personalisht kam qenë pjesë e shumë organizatave qeveritare, por në njërën prej tyre, do më thënë, kam qenë antare për një kohë shumë gjatë, dikon 5-6 vite. Isho shumë një kyçje pozitive, isho një gjë shumë pozitive në organizatat jo qeveritare, shkaku që mu personalisht më kanë ndihmuar dhe mund të rekomandoj si për të gjithë të rinjtë cilat duan të kyçje në këtë proces. Shkaku që organizatat jo qeveritare të japin një farë besimi, të japin një farë backgroundit të cilin mund të afusesh më vonë në CV-në tënde, të krijojnë edhe të rrisin si personalisht, ashtu edhe profesionalisht, varësisht se në çfarë lloj organizate do të kyçesh. Në organizatën ku isha unë pjesë, do të thënë zakonisht një rrëshim me oratori, debate, kështu me radhë, gjë që më ndihmoi edhe tash për CV-n time, për të bërë edhe zëdhënëse. Ka organizata mjaft, ka organizata mjaft, sidomos në Shkup, dhe i shoh se interesimi i të rinjve është në nivel duhur. Mirë, por në moshën kur unë isha në shkollë të mesme, atëherë interesimi ishte edhe më i madh, edhe gjërat ndryshin sikur më me seriozitet nga ana e anëtarëve të nëpër organizata, kurse tani sikur ka rënë pak ky serioziteti nga ana e nxënësve, po flas jo nga ana e organizatave. Edhe nuk është aq entuziazmi i njëjtë, nuk është dëshira, nuk është vullneti i njëjtë për të punuar. Shkaku që në organizatë qeveritare normalisht ti je vullnetar edhe bën punë jashtë orarit mësimor, edhe në kohën tënde të lirë, domethënë e shfrytëzon për organizata jo qeveritare. Po, e mbi gjitha organizatat jo qeveritare kanë edhe një të mirë, do të të ofrojnë ndoshta një shoqëri mjaft të madhe, interesim për të shoqëruar, për shkëmbyer informacione me njëri tjetrin. Ndoshta kjo pak i neglizhon këta të rinjt tashmë që janë të inkuadruar dhe që ndoshta e shohin vetëm si një mundësi plus për të shkuar ndonjëherë kur kanë kohë të lirë ose kur dëshirojnë të takojnë ndonjë shok ose shoqe, meqense rrjetet sociale po e bëjnë veten edhe ata çdo herë kur dëshirojnë të flasin me dikë bëjnë në përmjet të rjetësve sociale. Jo që ndoshta kur ke qenë tint mes, mos e une nuk ka pas, po me të vërtit ka qenë si e hi e zume në një farë mënyre, ndoshta edhe kemi ditur pak sa ta shfrytëzojmë edhe kemi ditë që t'i apim hapsir kohës tjetër që ndoshta e kemi pasur mjaft shumë. Shumë e vërtit, Hava, dhe në kohën tonë, do më thonë, kemi shumë generate vjetër, ta theksoj edhe këtë. Dhe në kohën tonë kanë ekzistuar rjetet sociale, mirë, po nuk kanë qenë kaq theksuara si që janë tash. Edhe për atë e kemi shijuar më shumë çdo moment me shoqëri e kështu me radhë dhe organizatat ka dhënë mundësi të mirë për të njohur me le të jetë paktën me rrethin e Shkupit, nëse jo edhe më gjerë. Po. Në një farë mënyrë edhe libri në një farë mënyrë nuk po e them ashtu sikur po e lëm planin e dytë, sepse libri është ai i cili do të na hap dyert çdo herë për gjithçka. Por sa beson që ne jemi të lexueshëm për skaj atyre mungesave të bibliotekave të cilat ndoshta i hasim vendin tonë dhe çka në të vërtet juve ju pëlqen të lexoni, çka keni lexuar herën e fundit? Unë nuk e shoh të arsyeshme këtë mungesë në bibliotekave si arsye për të mos lexuar. Shkaku që do të thënë tash kemi mundësi shumë të mira, i porositim librat përmes internetit dhe na vinë me postë shtëpia, e kështu i kemi shumë të lehtë. Edhe pse unë jam habitur me faktin, edhe pse ka ekzistuar gjithmonë ky mendimi që te ne ka mungesë titujve, ka mungesë të librave, unë jam habitur me faktin që kam gjetur një shtëpi botuese e cila ka pasur tituj mjaft specifik, të cilat nuk mund t'i gjesh në vende tjera, këtu në Shkup e kam gjetur.
për shkak të literaturës angleze që duhet ta lexoja në fakultet, edhe aty përmes asaj e gjeta edhe këtë shtëpi botuese. Jo që ekziston mungesë e madhe, mirë po është mungesa bibliotekave, normal. Mirë po mundësit tash i kemi më të mëdhaja dhe qasjen e kemi më të lehtë deri tek librat që dëshirojmë t'i lexojmë. Shija ime për lexim, çka mund të them këtu? Do të thënë shija mund ndryshoj. Ashtu si shkon me moshë, ashtu edhe ndryshon shija e. Do të thotë i kemi dashur dramat, ato librat romantike kështu me radhë. Por tash kohës fundit e kam vërejtur që kam filluar të lexoj disa libra të cilat nuk janë shumë në Z dhe preferoj libra të cilat nuk janë shumë edhe të lexuar botërisht. Shkaku që në fillim fokusohet që të lexoj vetëm ato libra që janë shumë të famshëm, le të themi kështu, me qëllim që të kem një horizont më të gjerë dhe të dish se çka lexon bota. Mirë, po tash jam fokusuar në disa libra të cilat janë më specifik, edhe i kam si dhuratë një shtëpi e botuese, e falenderoj që ma ka dhënë mundësinë që unë të kem qasje deri tek ato libra, më thënë i kam dhuratë, edhe libri i fundit që më ka pëlqyer shumë është një libër nga një autor i Arabisë Saudite, Aidel Karni, Kopshte me lumturi është titulli i librit, ky është edhe libri i fundit, edhe jam në lexim, nuk e kam mbaruar. Më pëlqen struktura e librit përgjithësi. Nuk e sqegon një historie të krejtësishme, le të themi, që fillon edhe mbaron me të njëjtat personazhe kështu me radhë, po është me sekuenca. Aty flitet, domethënë, për punën, për ambicien, për durimin, edhe të pjek, le të themi, ai libër të pjek nga brenda dhe të bën të ndihesh edhe ta kontrollosh atë veten tënde më mirë. Aidel Karni është një shkrimtar i cili mbi gjitha e ka psikologjinë në fokus dhe edhe mua më pëlqejnë shumë shkrimet e tij, varësisht nga ajo që shkruan, unë vazhdimisht i lexoj, edhe pse duhet sugjeruar se ndoshta edhe shumica prej shikuesve tan nuk e din, ndoshta edhe nuk e njohin që fakt nuk e njohin si thash, domethënë nuk është shumë në Z, nuk është prej, nuk është pjesë e Shakespeare-it, nuk është pjesë o autorëve që i kemi shumë në vesh që na bin çdo ditë, domethënë ai Aidel Karni ja kisha sugjeruar gjithë shikuesve që të marrin, nëse nuk jam gabim e ka shkruar edhe librin Mos u trishto. Po mos u hidhro, mos u trishto. Po do të thotë e ka një mënyrë të qasje shumë ndryshe nga autorët e tjerë, po. Edhe të bën të mendosh shumë ndryshe për botën, në një farë mënyre pozitive, le të themi kështu. Pikërisht ashtu, kush është në depresion, kush dëshiron do të ketë informacione më tepër ose mbi gjitha, se ne kemi qef të kemi informacione për të tjerët më tepër, edhe e anashkalojmë shumë herë vetën. Kur donë ta njohësh vetën, atë herë lexoj atë dhe besoj që të arrish qëllimin sa do pak që ta njohësh ose ti njohësh disa tipare nga ajo që ti posedon, sepse ne harrojmë vetën duke i menduar të tjerët. Shumë e vërtetë. Po. Sidoqoftë, të plasim pak tek çësia e të rinjeve të cilët tashmë e kanë vendosur profilin e tyre, do të thotë çka dëshirojnë të jenë ata, sikur jo tashmë. Dhe të flasim pak për ata të cilët ndoshta kanë arritur në një moshë mjaft madhore, 25 vjeçare ose 30, që ende nuk janë të profilizuar në një aspekt për diçka që ata dëshirojnë jetën e tyre. A mendon që jemi më të zotët ne ose ata ne që kemi gjeta? Jo, kështu. Më thënë, këto që zgjidhin nga mosha shumë e hershme profilet e tyre, nuk mendoj që është e gabueshme. Ka njerëz që, domethënë, në moshë ndryshme janë të përcaktuar për diçka dhe janë të vendosur. Mirë, po për mua, do thotë për atë unë fillova edhe me gjimnaz të përgjithshëm, shkaku që nuk dija në cilin profil të përcaktohem. Edhe pata shumë hamendje pastaj pas kryerjes së gjimnazit. Në fillim në Universitetin Ballkanik nuk e zgjodha gjuhën angleze. Në fillim isha në departamentin për marrëdhënie me publikun. Mirë, po nga ajo analiza ime që e bëna vetë, shtu që në Maqedoni nuk është edhe shumë i përhapur këj departamenti për marrëdhënie me publikun, dhe më thënë në kohën kur unë studioja, se tash veç më se cili institucion ka njërez dhe përfaqësues të PR-it, le të themi kështu. Edhe unë ndrova drejtimin, kalova në gjuhë angleze, dhe nuk jam pishman për këtë, sepse fillova me një hërën punë për gjuhë angleze. Mirë po, dhe më thënë, si që përmende edhe ti, ka njërez të cilët kanë arritur një moshë pjekurisë, le të themi kështu, edhe ende nuk e kanë profilizuar se ku do jenë, ende nuk e kanë qartë, nuk kanë pasqyrë, edhe nuk kanë vizion për veten. Kështu që ajo mbetet në bazë, le të themi, pak të fatit, pak të punës, pak të vullnetit, pak të ambicieve. Po. E kështu më radhë. Mbi gjitha falem për punën momentale që e ke, por e përmendet disa herë do të
që ke ushtruar ndoshta një punë profesionale në atë që i ke mësuar gjuhën angleze ndoshta shumë të rinjëve ose të vegjëlve. Cilës mosh kryesisht të plasim pak për atë se sa është të vështirë të merresh ndoshta me shumë fëmijë të cilët presin diçka nga ti dhe ajo që ti do e mësosh ndoshta do të jetë gabim, ndoshta do të jetë saktë dhe në bazë të asaj ata do të përcillen në gjeneratë. E kam shumë me qef këtë pjesën e arsimit dhe gjithmonë e kam dashur arsimit, shkaku që më është ndjell një farë dashurie ndaj arsimit nga prindi i cili është vetë arsimtar. Edhe në momentin kur fillova e ndjeja një farë kënaqësie dhe plotësimi, edhe ende e dua shumë edhe mendoj që të kthehem ndonjëherë edhe në arsim, pse jo. E mira ishte që unë kisha nxënës të përzgjedhur, do të thonë në kurse vinë nxënësit e përzgjedhur dhe nuk vinë nxënës të kategorive ndryshme, le të themi kështu. Do të thonë zakonisht vinë nxënësit e shkëlqyeshëm, prandaj puna me ta ishte shumë e mirë, ishte shumë, le të themi, produktive, ishte shumë e lehtë. Kam punuar me grup mosha të ndryshme, do të thonë nga mosha 6 vjeçare deri në moshën 30 vjeçare. Përveç se në shkollë, do të thonë kam punuar edhe në një qendër të gjuhëve të huaja, ku kanë mësuar anglishtën edhe të rriturit, të cilat është nevojitur për arsye të punës e kështu me radhë. Po. Mbi gjithë ajo që ajo punat së cilën e kryeni tash nuk kërkon angazhim ose përkushtim që nuk ke përgjegjësi mbi gjithë aparata, mirë po arsimi është ndoshta i pjedestali më i lartë që ndoshta vinë krejtësisht ato tjera, të dhe pikërisht për të dua që ndalim pak më tepër te kjo. A ke menduar kur veç më ke qenë një profesoresh për ta, një mësuese, një njeri i cili ke ligjëruar ata në pikërisht, a ke menduar në një moment që ndoshta nuk po mundesh me arrit qëllimin edhe që ndoshta diçka shumë e vogël do t'ju kushtoj atyre nxënësve shumë? Edhe i ke kushtue vëmendje maksimale asaj që ti e thon atë momente. Është përgjegjësi, secila puni ka ato përgjegjësitë e veta, po edhe arsimi i ka ato përgjegjësitë e veta. Le të themi se barra ishte pak më e lehtë se zëdhënëses. Mirë po përsëri kishte momente në të cilat, domethënë sidomos me ato të cilat i merrnin bazat në fillim prej meje, me këto moshës 6 vjeçare dhe këto të rriturit që fillonin prej analfabet, le të themi. Domethënë këtu ishte fokusi më i madh te këto grup mosha. Shkaku që ato që ishin diku mesatarisht me anglishtën, atëherë kishte më lehtë, kurse këto që duhet të mësosh bazat, atëherë duhet të kesh më shumë kujdes. Shkaku që ti ajo që ja u mbjell diturin prej fillimit dhe nëse kanë kuptuar prej teja, atëherë do ju shkojnë mbar dhe do jetë mbar mësimi i gjuhës angleze dhe më tutje. Nëse nuk e kuptojnë nga ti, nuk do ta kuptojnë asnjëherë. Nëse nuk e kuptojnë nga ti, atëherë vështirësitë vetëm do ju shtohen, do ju shtohen, do ju zgjaten edhe më tutje. Nerman, kemi shumë për të biseduar, ke një bagazh të madh për cilin ndoshta do na duheshin edhe shumë emisione, por ne kemi kohën e limituar, meqense është koha e fleshit në këto momente. Faleminderit që për zgjedhjet ti jesh pjesë e emisionit ton, të ardhshme të mëngjesit, ndoshta të kemi zgjuar pak, pak më herët për dallim nga ditëve tjera, por faleminderit edhe një herë shumë që e ndaje për bojën tënde me ne dhe me shikuesit tan. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi që ta ndjej këtë pozitivitetin që po na reflektoni çdo ditë edhe përmes ekranave, ta ndjej kështu në radhë të parë. Ishte kënaqësi ime. Faleminderit shumë. Pra miq të dashur, është koha që në këto momente të ndjekim fleshin informativ për gjithatë ata të cilët janë të interesuar din informacionet nga vendi dhe më pasim sërish së bashku.